Përshëndetje, jemi të lënda edukim për shoqërin, klasaj 2. Tema është Plotësimi nevojave është një drejt që në takon. Shikojmë fëmi, kemi një automjet, një makin. Disa familjarë, pra një familje e përbër prej 4 vetësht, nëna, babaj dhe 2 fëmijët, kanë vendosur një fund javë të lëvizin, të shkojnë diku për të ndryshuar, pra një fund javë ndryshe. Gjatë lëvizjes me automjet, në bisedë sipër, ata shfaqën disa dëshira. Le t'i shohim me radhë, çfarë dëshironin këta? Pra le të dëgjojmë bisedat e këtyre pjesëtarëve të kësaj familje. Mamaja e shqetësuar se po i prishej makina larse e rrobave, shprehu dëshirën për të blerë një lavatriçe, pra i duhej kjo makinë. Ajo tha është e domosdoshme. Tjetër, babai kishte zënë një punë të re, ai e kishte larg, goxha larg nga shtëpia, dhe odhi mendimin që edhe mua më duhet një makinë, tha, sepse punën e kam goxha larg dhe i duhej të çonte edhe fëmijët në shkollë. Djali i vogël, voglushi, kur dëgjoi baban, tha, babi punë e madhe, mos bli makini, tha, më bli mua një biciklet edhe unë shkoj me biciklet në shkollë. Të drejt kishte dhe zgjidhjen e tij edhe ai. Në biseda, me familjarët fëmijë, të gjithë kemi të drejtë të themi mendimin tonë. Kjo është e drejta juaj, të thoni hapur atë që mendoni, aq më tepër në familje. Po çfarë dëshirë kishte voglushja? Voglushja, duke dëgjuar nga bashkëmoshatarët e saj, duke parë në televizor, kishte dëshirë të madhe të shkonte një ditë ose disa ditë në Disneyland. Edhe kjo dëshirë shumë e drejtë e kësaj vajze, si tham, argëtimi ju ndihmon të rriteni. Mirë, po më pas, po mendonin me radhë dhe thanë, a i të shohim se kë kemi më të domosdoshme. Të shohim, cilës i dhanë rëndësinë e parë dhe kështu me radhë, para vendosën se cila prej dëshirave të tyre ishte më e rëndësishme. I shohim dhe jepni dhe ju mendimin tuaj, fëmi, a do ishi dakord dhe ju me këtë zgjedhje? Pra, në fillim, menduan se ishte e domosdoshme makina larse e rrobave, lavatriçja. Pse? Sepse ajo ndihmonte shëndetin e mamit. Mami përveç se punës, që duhej të kryejë, ajo ka dhe ato të punët e shtëpisë. Po përveç tyre, duhet të merret dhe me pastrimin e shtëpisë, duhet të merret dhe me pastrimin e rrobave. Pra kjo është një domosdoshmëri për të lehtësuar, fëmi, sa do pak lodhjen e mamasë. Vendin e dytë, menduan ja lanë makinës, po me qënë se baba ishte më larkë tani, a i duhet të shoqëron të fëmijet në ko shiu, në ko me djel të fort, ose dhe merë, është domosdoshmëri i shoqëron të voglushët në shkollë. Kështu që menduan, e dyta pas lavatriçes, vinte makina. E treta në radhë, argëtimi fëmijëve ishte shumë i domosdoshëm, ata menduan që jo vetëm voglushen, po të dy fëmijët i çonin me pushime të argëtoheshin një javë në Disneyland. Dhe të fundit në listë, vendosën për menduan se ishte bicikleta. Si mendoni ju, kanë vendosur drejt prindrit fëmijë? Unë mendoj që zgjedhja e tyre është shumë e drejtë, mendoj që i kanë vendosur ashtu si pas rëndësisë së tyre. Bicikleta e fundit, vërtet është një argëtim, ndoshta voglushi do shkonte në shkollë me këtë bicikletë, por ai nuk mund të shkonte në shkollë me bicikletë në kohë shiu, nuk mund të shkonte në kohë bore, edhe në diellë shumë të nxehtë, do ishte bezdi. Kështu që para bicikletës vinin të tre të tjera dhe pastaj bicikleta. Ja i shikojmë edhe të raditura fëmijë me shkrim, pra makina e re, lavatriçja, mbi makinën, bicikleta dhe Disneyland. Kalojmë në një tjetër situatë. Çfarë shikoni këtu në pamje, fëmijë? Shtëpi.
ajo domosdoshmëri për të pasur një jetë të lumtur, dhe jo vetëm domosdoshmëri, nevojë. Por nevojat tashmë janë kthyer në të drejta fëmi. Është e drejta juaj dhe e çdo njeriu që të ketë një shtëpi ku të jetojë. Ajo është një mbulesë, është një strehë e cila vazhdon më pas për të ndihmuar njeriu për të pasur një jetë të shëndetshme dhe të lumtur. E shikoni brenda shtëpisë? Ajo është e kompletuar dhe komode për të bërë një jetë të lumtur. Po kush e afron këtë për ju voglush? Familja, prindrit, mami, babi. Tjetër, çfarë shohim në këtë shtëpi? Ja pra dhe makina, shohim që ka rreth e rrotull gjelbërim, ushqim të bollshëm. I shikoni dhe këtu fëmi të mbjellat, kushtet më të mira shohim në këtë shtëpi. Atëre, kush i plotëson këto nevoja? Detyra e kujt është për t'i plotësuar këto nevoja? Këto nevoja i plotëson familja. Si kemi folur të mësimet më parë? Nevojat? Nena i plotëson jo vetëm familja, po një pjesë të tyre, të cilat është e pamundur t'i plotësojë një familje, na i plotëson shteti. Ti shohim me radhë, çfarë detyra ka shteti ndaj individit, ndaj qytetarëve të tij, ndaj banorëve të tij, shtetasve të tij. I shohim me radhë. Nevojat të cilat i plotëson shteti. Shërbimi shëndetësor. Të gjithë kanë të drejtë të marrin një shërbim shëndetësor falas nga shteti. Tjetër. Shërbim, mbrojtja e jetës së shtetasve, banorëve të atij shteti, edhe kjo është një detyrim e shtetit. Shteti është detyruar të mbrojë jetën e banorëve nga keqbërësit, nga trafikantët dhe të tjerë keqbërës të cilët rrezikojnë jetën e këtyre banorëve. Tjetër, shërbimi zjarfikës. Edhe shërbimi zjarfikës na vjen në ndihmë për jetën tonë. Nëse ka raste zjarri, këtë telefonojmë ne të parin fëmi direkt shërbimin zjarfikës. Ja pra tre institucione të cilat mbrojnë shëndetin e atyre shtetasve, tati shteti. Vazhdojmë. Shkollë. Shkolla, arsimimi është domosdoshmëri. Çdo shtet duhet të afrojë arsimim falas, të paktën arsimimi 9-vjeçar. Ja pra një institucion i tillë. Tjetër, librari, është një tjetër institucion e cila i vjen në ndihmë shkollës. Këtu, shumë prej nesh, gjejmë ato materialet shtesë fëmi dhe ato materialet të cilat na pasurojnë me më shumë njohuri, artistike, shkencore, apo të çdo lloj qofshin ato. Pra të dyja shumë të rëndësishme dhe sigurohen nga shteti. Tjetër institucione, qendra muzeale. Çdo individ, çdo banor, çdo shtetas, i një shteti të caktuar, po flasim për shqiptarët, ka të drejtë të njohë historinë e vendit të tij, të njohë rreth jetës dhe zhvillimit të paraardhësve të tij. Po ku e gjejmë ne këtë, ku e shohim? Janë pikërisht muze të fëmi të ngritura në për qytetet të ndryshme, të cilat informojnë shtetësit e ati vëndi dhe të tjerë të interesuar me historiku në ati shteti, historiku në ati vëndi, historiku në ati qyteti dhe kështu me ratë. Këtu pra jemi në një qëndër muzeale, janë disa muzeume të cilat na vinë në ndihmë për njohjen e të kaluarës, edhe ajo sigurohet nga shteti. Kemi përballë një shëtitore. Cilat janë shëtitoret? Ato ambiente ku ndalohet rreptësisht përdorimi i automjeteve, veturave, autobusëve dhe të tjerë. Pra, në këto shëtitore ka shërbime të cilat ju vinë, shërbime ambulante të shpejta, të cilat ju vinë në ndihmë banorve që vendosin të frekuentojnë këto mjedise. Shikoni, këtu ka këllëndlojrash, argëtimi për fëmijë, këtu ka lëndina, dikush vendos të ulet, këtu ka shërbime, ushqime, ose dhe pije, po ka dhe tavolina dhe stola të cilat janë të lira të përdorin nga banorët e asaj zone.
një liqen i vogël shumë argëtues, vend për të kaluar me bicikleta, vend për të luajtur me patina ose me top fëmijët, dikush tjetër po bën një pikturë, pra është një vend ku fëmijët ose banorët e asaj zone kalojnë një mbasdite ose një ditë ndryshe nga ditët e tjera, pra relaksohen, argëtohen. Edhe këto e ka për detyrë t'i sigurojë shteti. Këto mjedise, tjetër fëmi, ky është një aeroport. Shumë i domosdoshëm, pra është një stacion transporti ajror. Tjetër, një cirk, mundësi argëtimi. Tjetër, kinema. Edhe këto institucione fëmi sigurojnë nga shteti për t'ju ardhur një ndihmë dhe për t'ja u bërë lehtën sa më të jetën, ndihes, sa më të lehtë banorve të ti. Të tjera institucione, bankë, është një tjetër institucion që i vjen në ndihmë shtetasve të atij vendi. Këtu kemi një postë. Edhe posta një tjetër institucion fëmi e cila ndihmon për komunikimin e njerëzve me njëri tjetrin, për dërgimin e porosive nga një vend në një tjetër, nga një qytet në një tjetër dhe kështu me radhë. Supermarket, një tjetër shërbim i afruar nga shteti, janë vende mjedise të cilat afrojnë mallra dhe shërbime të ndryshme që ju vinë në ndihmë shtetasve dhe popullit të atij vendi, gjithmonë për të lehtësuar jetën. Tjetër, këto ishin në përgjithësi ato çfarë afronte shteti ndaj individit, por këto janë të drejta. Shteti është i detyruar t'i afrojë banorëve të tij, shtetasve të tij, të tilla shërbime, ashtu si dhe familja. Erdhëm në fund të mësimit, për detyrë shtëpie fëmijë do t'ju këshilloja. Shkruani në një fletore shërbimet ose detyrimet që një shtet ka ndaj shtetasve të tij, si dhe një familje detyrimet e saj ndaj banorve ose ndaj antarëve të asaj familje. Ju them mirupafshim, faleminderit që u kisha pjesë.